Njerëzit në Indi janë lexuesit më të mëdhenj në botë, duke shpenzuar mesatarisht 10.7 orë në javë. Romani i parë i shkruar në një makinë shkrimi thuhet se është Aventurat e Tom Sawyerit. Librat e Harry Potter thuhet se janë më të ndaluarit në Amerikë, kjo për shkak të ankesave fetare. Një në 5 të rritur në mbar botën nuk mund të lexojë apo të shkruajë. Fjalia më e gjatë në historinë e librave gjendet tek Të mjerët e Victor Hugo's. Ajo përbohet nga 823 fjalë. Termi Yahoo originalisht është përdorur në librin Udhëtimet e Gulliverit. Më parë librat lidheshin me zinxhir në raftet e librarive në mënyrë që të mos i vidhnin. Tre librat më të lexuar në të gjithë botën janë Bibla, thënie nga kryetari Mao Tse-tung, dhe Harry Potter. Libri më i shtrenjtë në botë u ble nga Bill Gates për 30.8 milion dollar. Ai është libri Codex Leicester i Leonardo da Vinci. Fenomeni dhe libri më i shitur 50 hijet e Greit është publikuar fillimisht në një faqe fansash në internet.